është kthyer në trend tani që të gjithë njerëzit të cilët blejnë shtëpi të re marrin një arkitekt për bërë arredimin e shtëpisë. Që, okay, njerëz të gjithë qytetarët kanë idenë vet, po kanë nevojë për një mendim profesionisti. Po. Edhe Marsi ka bërë një intervistë me arkitektin Donald Lutaj, pikërisht për të folur për arredimin e shtëpisë, cilat janë trendet më të fundit, çfarë kërkojnë më shumë njerëzit edhe ato modelet që përshtaten më shumë për dimrin. Mirëmëngjes të dashur teleshikues, ditën e sotme jemi me Donald Lutaj, që është arkitekt. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Marsi dhe faleminderit për ftesën. Dhe ne sot do flasim për arredimin, në fakt se si ndikon ai në gjendjen tonë shpirtërore apo jo. Po, sigurisht arredimi, por edhe ngjyrat janë të lidhura me njëra tjetrën. Atëherë doja të thosha që në momentin e parë që ne merremi ose kemi idenë për të arreduar një ambient, duhet të jemi sigurisht të përqendruar si te ana estetike, por dhe te ana funksionale, sepse këto të dyja janë absolutisht të lidhura me njëra tjetrën. Duke u referuar te ngjyrat, ne mundet që të përshtasim dhe pjesën e hapësirave. Arredimi dhe specifikisht ngjyrat kanë një ndikim psikologjik. Kjo është e treguar edhe nga disa studime. Për shembull, duhet të jemi të kujdesshëm me përdorimin e tyre në ambiente të caktuara. Këtu duhet të dim, për shembull, ngjyra jeshile rekomandohet më shumë në zonën e natës apo në dhomat e gjumit sepse është një ngjyrë shplodhëse. Për shembull, ngjyra e verdhë është një ngjyrë e cila rekomandohet më shumë në atë këndin apo hapësirën e studimit, le të themi, për shkak se na inkurajon fantazin apo na stimulon kreativitetin. Po dhomat e fëmijëve. Për dhomat e fëmijëve, doja të thosha që mos të jemi standard duke përdorur ato ngjyrat për vajzat rozën dhe për djemt bojshellin. Këtu kemi larmishmëri të madhe, domethënë për fëmijët mund të përdorim dhe ngjyra të forta, për shkak se ata e stimulojnë trurin e tyre, për shkak se ngjyrat e stimulojnë trurin e tyre. Pra do të thotë, për shembull mund të përdorim ngjyrën e kuqe, mund të përdorim ngjyrën blu të errët, mund të përdorim ngjyrën e tullës, po themi. E gjitha kjo bëhet në raport edhe me mobilimin, patjetër. Duhet të jemi të kujdesshëm për shembull në përdorimin e tyre. Pra do të thotë, nëse kemi mobilje me ngjyrë të hapur apo me ngjyrë të bardhë, mund të përdorim një ngjyrë muri të fortë. Sigurisht duhet të kemi kujdes edhe me hapësirën apo kubaturën që ka ambienti. Pra do të thotë, nëse kemi lartësi mund të guxojmë me ngjyra të forta, nëse ambienti mund të ketë sipërfaqe, por lartësia është në nivelet minimale, duhet të përdorim ngjyra të hapura. Për shembull, nëse ne kemi një shtëpi me lartësi minimale, siç e thoni ju, cilat janë ngjyrat që duhet të përdorim për secilën dhomë? Edhe me ndoshta me ndonjë kombinim të vogël me ndonjë ndryshim tapeti, qilim ose edhe mbulesat e dhomat e gjumit. Zakonisht rekomandohet që të përdoren tre ngjyra bazë, një ngjyrë neutrale, një ngjyrë e fortë dhe një ngjyrë e ftohtë dhe një ngjyrë e ngrohtë. Pra do të thotë, ngjyrat e tokës i specifikojmë si ngjyra neutrale, ku mund të jetë bezha, apo një kafe lehtë, apo një ngjyrë pana, po të them. Ndërsa në ambientet e tjera, në dhomat e gjumit, siç thamë, për shembull mund të rekomandojmë një ngjyrë jeshile, e cila është shplose. Ndërsa për dhomat e fëmijëve mund të guxojmë edhe me ngjyra të forta. Po arredimi, çfarë mund të ndryshojmë gjatë kësaj periudhe me që jemi dhe në prag të dimrit? Ne kemi parë shumë vipa që kanë filluar me dekorimin e vitit të ri. A këshillohet nga ju arkitektët të fillojë ri modelimi shtëpisë që tani? Sigurisht që dhe për shkak të kushteve të krijuar apo të situatës, jemi dhe pak të kondicionuar apo domethënë që duhet të krijojmë dhe një ambient studimi apo ambient pune, por edhe mund ta dekorojmë që të ndjejmë dhe atmosferën e festave të fund vitit. Këtu do doja të thosha që e mira është që të përshtasim në një kënd ndoshta të sallonit apo diçka të tillë, ta adaptojmë apo një tavolin të tillë mund ta përdorim edhe që ta kemi si kënd pune apo studimi për shkak se na duhet që të kalojmë më shumë kohë në ambientet tona. Sigurisht që dhe me dekorin nuk duhet të jemi të pakujdesshëm. Kjo mund të realizohet edhe nëpërmjet ndriçimit dekorativ apo edhe nëpërmjet elementeve të dekorit. Cilat janë ndryshimet që mund të realizojmë të pakta që ndoshta të gjithë mund t'i kenë në shtëpitë e tyre?
shpenzime të mëdha, më fal. Po, siç tham, mundet të kemi dy ndryshime bazë që unë i quaj. Mund të kemi ngjyrën e murit, edhe ndonjë element dekori, siç mund të themi perdet apo një po them një element siç janë jastëkët e në pjesën e sallonit, edhe diçka të tilla, apo dhe gjëra të vogla. Domethënë, të cilat do ta ndryshonin në një përqindje të konsiderueshme, por jo totale. Po lulet. Lulet sa ndikojnë në gjendjen tonë shpirtërore dhe çfarë lulesh mund të vendosim gjatë kësaj periudhe dhe që i përshtaten ambientit të shtëpisë në fakt. Personalisht unë do t'i rekomandoja lulet, por duhet të dim që ato duhet të përdoren në zonën e ditës. Pra që do të thotë në sallon, në pjesën e kuzhinës së gatimit apo të hapësirës së ngrënies, në korridore, ndoshta deri diku edhe në tualete, sepse në zonën e natës, siç janë dhomat e gjumit, duhet jemi pak të kujdesshëm se edhe nuk rekomandohet edhe për shkak të cilësive që i dim të gjithë. Doja ta ndalesha pak te trendet. Cilat janë trendet e këtij dimri që ne po hym tani? Përgjithsisht trendet e këtij dimri janë, po themi, përdorimi i ose flas për hapësirat e reja, është përdorimi i sa më pak imobiljeve për të krijuar frymarrje, ventilim në ambiente, sepse tham duhet detyrimisht që të kemi dhe një lloj distancimi, jo siç kemi mësuar përgjithsisht me ato ambientet e ngarkuara, po flas nëpër garderopa, po nëpër minibare, me diçka të tillë. Këtu do doja domethënë të shtoja edhe që mundet të përshtasim, po them kot edhe kur jemi në një apartament dhe pjesën e balkonit ta shfrytëzojmë, të krijojmë një këndë relaksi, domethënë të krijojmë një hapësirë dekori, shpeshherë mundet të përdorim dhe atë pjesën e bordurës korimanos të balkonit apo të parapetit, mundet ta adaptojmë në një tip që ta kthejmë një tip mini lounge, duke përdorur një banak apo diçka të tillë, edhe një tavolinë patjetër pune. Po stilet, cilat janë stilet që mund të përdoren gjatë kësaj periudhe? Shqiptarët më të prirur janë drejt modernes, akoma dhe drejt neoklasikes. Te neoklasike do të përmendja mobiljet e bardha dhe përdorimi i ngjyrave të forta. A mund të themi që stili i arredimit të një shtëpie mund të flasë për karakterin e personit? Sigurisht, është pika e nisjes kur një arkitekt fillon të konceptojë arredimin e një hapësire, duke parë tipin, duke harritur në një farë mënyrë ta psikologjisë si personin nga kërkesat, por dhe duke parë hapësirën. Kur themi nga tipi, për shembull, një person që mund të jetë alegro ose mund të jetë shumë energjik, si e realizon arredimin e shtëpisë së tij për shembull? Këtu mund të guxojmë me ngjyra të forta, sigurisht, mundet të guxojmë me ngjyra të forta edhe në pjesët e tjera, për shembull siç janë pjesa e mobiljeve, flas me ngjyra, ndërsa personat e qetë përgjithsisht kërkojnë ngjyrat neutrale, sepse ju përshtatet edhe me vetë tipin edhe karakterin e tyre. Janë më të prirur drejt, po themi, bezhës edhe këtyre, pavarësisht rekomandimeve tona, por në fund vendosin kërkesat e tyre. Mund të bëhet një diferencim midis beqarëve dhe të martuarve ose personave që sa kanë filluar bashkëjetesën e tyre? Këtë diferencën do e bëja në pjesën e arredimit, për shkak se personat që janë familjar kërkojnë që ambientet e tyre të jetë më i sistemuar dhe më i organizuar nga ana funksionale. Ndërsa personat cilët jetojnë vetëm më shumë përqendrohen te ana estetike. Po materiali, sa i rëndësishëm është në përdorimin dhe në arredimin e shtëpisë? Do doja të shtoja që edhe materialet kanë rëndësinë e tyre të madhe në një interier apo në një arredimin e një ambienti të brendshëm. Këtu do doja të thosha që për shembull elementi i drurit është i përshtatshëm në të gjitha hapësirat, për shkak se edhe vetë karakteristika e drurit afron edhe njeriu me natyrën. Kjo, siç po thoshim edhe për ngjyrat, që ka një efekt psikologjik pozitiv te njerëzit. Ndërkohë mundet të përdorim për elemente të caktuar edhe përdorimin për shembull e elementit të pllakave të gurit dekorativ, siç mund të themi nëse kemi hapësira o xhaku apo kënde të tjera relaksi.
në ambientin tonë. Do të ndalesha pak, në fakt jashtë është trend, por nuk e di a ka hyrë në Shqipëri që shumë familje ose çifte e përshtasin arredimin e shtëpisë së tyre me kafshë shtëpiake që mund të kenë. A ka filluar si trend edhe në Shqipëri kjo gjë? Përgjithsisht ky trend është vetëm në hapësirat e mëdhaja apo në familje të cilat I kanë kushtet. Se siç jemi të njohur të gjithë në Shqipëri përgjithsisht familjet jetojnë në sipërfaqe minimale, po themi jo shumë të mëdhaje, sepse kjo të kërkonte hapësirën e caktuar të dedikuar për kafshën, për shërbimet e tij etj. Domethënë ende është një luks për ne. Po, ende është një luks për ne. Dhe jo vetëm kafsha, por këtu duhet të themi që dhe arkitekti akoma në Shqipëri është një luks. Nuk ka hyrë akoma në atë rrjedhën normale. Sigurisht nga viti në vit ka përmirësime. Donald, do falenderoj shumë për këtë mëngjes që na dhurove plot këshilla. Faleminderit juve për ftesën dhe një ditë mbarë.